Në muajin prill 2024 u arrestua nga policia e Kosovës i dyshuari si një nga pjesëtarët e grupit Alp Kings, që shpërndante foto dhe video intime të vajzave në platformën Telegram. Grupi Alp Kings në rrjetin Telegram u kthye në shumë pak kohë në tmerr për gratë dhe vajzat, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, teksa aty shpërndaheshin foto dhe video intime të tyre, ku përfshiheshin edhe numra telefoni. Kjo platformë jo vetëm denigronte vajza dhe gra, por shërbente edhe si platformë shantazhi për publikimin e videove intime. Për grupe të tilla, hetime nisën të kryen edhe nga krimi kibernetik në Tiranë. Denoncimi i parë ka mbërritur në redaksionin e emisionit Stop nga një qytetar në lidhje me këtë problematik. Unë jam një qytetar i cili luaj lojra të ndryshme online dhe në këto lojra ne komunikojmë nëpërmjet një rrjeti social që njihet në të gjithë botën, quhet Discord. Kur futesh nëpër kanalet e këtij rrjeti, lojtarë të ndryshëm nga gjithë bota që luajnë një lojë të ndryshme strategjike siç e luaj unë, të dërgojnë një link ku ti futesh dhe bëheni të gjithë bashkë. Kur po luaja me këta shokët, ata më dërguan një link dhe më thanë që futu te kjo që të komunikojmë këtu. Hapa të linkun kur të shikoj. Më shumë faqe denigruese për femrat, pasi aty kishte numra femrash të cilat nuk e di punojnë, as punojnë si eskorta, apo shkojnë me lek. I hodha një sy shpejt e shpejt, kishte minoren, kishte nga gjimnazi. Dhe bëhet fjalë që në këtë aplikacion dërgohen video dhe foto të vajzave shqiptare? Kryesisht vajzat nga Shqipëria, Kosova dhe shumë pak nga Maqedonia. Ky rrjet social që përdoret vetëm për lojë nuk të identifikon. Ti regjistrohesh me një emër aty dhe nuk të nxjerr as numër telefoni, as një lloj gjëje. Ndërkohë, ky rrjet i cili quhet Alp Porn, do të thënë Albania Porno, ka disa administratorë, të cilët edhin video, por ka disa opsione që ty të lejojnë të edhësh video, ka çate publike që ti mund të flasësh me njerëz të ndryshëm. Përveç këtij rrjeti social, ka edhe faqe të ndryshme në Telegram, nga Kosova, nga Shqipëria, nga lloj-lloj, të cilët edhin të njëjtat gjëra, pothuajse. Kjo është arsyeja pse unë jam drejtuar emisionit Stop që të bëhet diçka për mbylljen e këtyre rrjeteve. Jo vetëm që dëmton fëmijët, por denigron dhe vajzat, gratë, sepse aty nuk ka filtra. Denoncimi i dytë vjen nga një nën e shqetësuar për fëmijën e saj. Jam një prind nga Tirana, jam shumë e shqetësuar, prandaj ju am drejtuar juve, sepse në telefonin e djalit tim 10 vjeçar, i cili luan disa lojra që flasin online, pash disa linqe dhe u futa, i kontrollova, i pash, dhe vërej që ishin video pornografike të vajzave shqiptare. Mu duk shumë shqetësuese se si një fëmijë 10 vjeçar që futet të luaj në lojra të flasi online me shokët, gjen liqe të tilla në këto lojra që e shtyn drejt këtyre videove për të parë, video pornografike. Akoma më alarmuese e bën fakti që ne nuk kemi se si t'i kontrollojmë fëmijët, sepse këto nuk kanë asnjë filtr për t'i bllokuar, nuk ka asnjë mënyrë që si ne t'i mbrojmë fëmijët tanë për të parë këto gjëra. Për të shpjeguar se si funksionojnë këto aplikacione, në rastin e Telegramit, këto janë aplikacione end-to-end encryption, quhen në gjuhën teknologjike, që parimisht çdo gjë që ndodh brenda aplikacionit është e enkriptuar dhe ruhet në pajisje. Domethënë çdo komunikim që ndodh ruhet në pajisje dhe jo në një server cloud. Çfarë do të them me këtë gjë që vetë ata menaxherët e aplikacionit, ata që kanë aplikacionin nuk e shikojnë nëse një video është erotike, nëse një video është apo jo erotike. Kështu që është pothuajse e pamundur për t'i bllokuar nga aplikacioni. Një skenar i parë është që të kontaktojmë me Telegramin, të marrë një hapësirë, besoj Telegrami do të ketë një marrëdhënie me qeveritë ose policinë kibernetike. Dhe të bllokoj këto lloj grupesh nëpërmjet këtij aksesi që i japin këto platforma. Në të kundërt pastaj duhet marr individi, duhet gjetur numrin e telefonit, kompania e meradh dhe më pas të bllokohet numri dhe të mbyllet kjo llogari. Ne kemi thënë edhe disa herë që interneti nuk duhet bllokuar, por duhet kontrolluar dhe ndoshta duhen shtuar masat për autoritetet që të kenë në monitorim këto lloj aplikacionesh, të monitorojnë. Jemi në një botë teknologjike që sa vjen dhe këto mjetet toolse teknologjike shtohen, edhe autoritetet duhet të jenë, si më thënë, më avangard duke i paraprirë dhe duke i kontrolluar në thonjza këto lloj mjetesh.